Pasi në shkodër thash kishte mbaruar gjithçka edhe ishte nuk arrit të nuk bëj shihemi një transferimin e perspektivë ardhme. Të vitit të parë të anglistikës sepse këtu ishte anglisht dhe jo anglistik dhe si përfund heq dorë nga të dy këto fakultete. Një mik i yni më ofron mundësinë që të bëja një shkollë internacionale për fizioterapi në Beograd. Po, këtë e kisha në CV. Do të pyesja pak thash Nila, pas kam mbaruar fizioterapi, un kam vite që të njoh për hir të profesionit. Ke qenë ftuara ime shpeshherë në ato emisione që un kam qenë pas kamerave dhe kur lexoj fizioterapi thash Nila pas ka bërë dhe fizioterapi sepse e dija për pjesën e specializimeve, për pjesën e dietologjisë e dija që kishe pafund domethënë. Dhe momenti i fizioterapisë ishte pasi babai im në momentin që ne erdhëm në Tiranë, u blej shtëpia, e para ekzistuesja, ajo që un kam filluar, le të themi punën si drejtuese e qendrës së adopsimit Kalleshi Center dhe natyrisht duhet të kisha një profesion me ekonomikun që kisha mbaruar dakord, isha në rregull për ta menaxhuar si biznes, por që duhet të kompletohesha dhe duhet të zhvillohesha në këtë fushë. Pasi mbarova fizioterapinë dhe fillova trajtimet e qendrës në një qendër ekstremisht modeste, domethënë kur e kujtoj, më vjen për të qarë miliona herë sepse është shumë kollaj të fillosh një biznes kur ti ke një mundësi financiare dhe ti krijon një biznes shumë të bukur. Pra, kishte shumë njerëz që vinin në atë qendër, zgënjeheshin ndoshta nga investimi modest që ishte, por unë e them me plot bindje dhe me shumë krenari që unë e kam filluar si një milingon e vogël dhe një milingon shumë punëtore, duke filluar 8 mëngjesit në 9 të darkës, çdo ditë sistematikisht për 25 vite, duke u rritur paralelisht me këtë, duke u rritur në nivel profesional, pasi e thash isha komplet në një diçka tjetër dhe duhet të rritesha. Pastaj kam studiuar për dietologji, kam studiuar kurse pa fund, kam arritur të shkoj deri në Harvard 3 herë, duke pasur një post graduation, atëherë vonë mund të themi 7-8 vite ka që është bërë një shkencë ndërdisiplinore ndërmjet mjekësisë, aktivitetit fizik, menaxhimit të stresit që janë psikologët, pra instruktorët e palestrave, ushqyerjes korrekte dietologët, gjithashtu edhe mjekësia vet. Shumë shpesh ne shohim që mjek kardiolog japin këshilla si të ushqehen, çfarë aktiviteti fizik të bëjnë personin. Nuk është fare në profesionin e tyre. Pra, të gjitha këto së bashku mblidhen dhe bëhen konferenca të përvitshme nga organizohen nga Harvard Medical School dhe natyrisht bëhet dhe certifikime për trajner personal, por që të jenë të kompletuar të gjithë së bashku, kanë krijuar këtë shkencë Lifestyle Medicine ku studiohet pa, absolutisht po.